ndështë dhe fret, vetë një gojë për miqë, Pavlov në minutën e 38. Është një rezultat gogja i vlefshëm për dursakët në objektivit e tyre për të kaluar këtë tur, duhet tashmë të mos humbasi me diferencë për dy golash në ndeshjen e kryer që do duhet pas të një jave, edhe është një mbrëmje pozitive për skuadrën e Teutës. E ndihim pikisht golin e realizuar nga ana e Bledar Mancakut, momenti më i bukur i kësaj mbrëmje. Me pamje me pesën e dursakëve